shumicën e ka patur dhe ka Berisha. Po. Pse? Kjo pse je ishte pyetje që bëre ti? Do më thënë, që unë të thëjmë që Berisha nuk ka patur shumicën, është absolutet, është gabimi im. Po. Dhe unë nuk bie në këto gabime, se e vërteta është që shumicën e ka Berisha. Ju thash që flasim për shumicë, në një krah kemi Berish, të mërë si agresiv dhe jo pa qëllim, ju thash, agresiv, që ditën që mori vullën, dëgjohet dhe çdo ditë dhe artikulon në çdo tribun lëvizje politike, në krahun tjetër, kemi patur një ushtri që nuk ka patur protagonizëm fare. Dhe unë abitem si ka mundësinë të diskutojmë dy persona, jo alternativat, po dy persona ku njëri është i fuqishëm ekzistent, tjetri është inekzistent. Ti bashkë nuk e ke në asnjë vend. Si mund të diskutojmë? Ajo është zgjedhje tipe ose? A pra ta di unë këtë nisa që në fillim. Sepse qose të shifni me vëmendje si artikulova fillimin e bisedës, pavarësisht deformimeve të vazhdueshme që ndodhin nga pyetjet. Sepse Basha thotë gjithmonë betejë sapo ka nisur, kështu që. Një moment. Betejë s'kemi parë. Po më po, por nuk jam unë Basha. Unë jam unë tani që do them unë jo, që nisa, pa, por që nuk arrita ta thoja sepse pyetjet u bën. Atëherë Basha është një dërgesës e Liberishës për neutralizuar, si për të dërgesë. Po pra, po pikrisht pra sepse ti këtë nuk dije, edhe prandaj më futëm në ca kanale që Berishë, Basha. Pra se këtu është lajmi duke. A pra po. Më thuaj. Tani çdo aksion politik fillon sot, po nuk lexohet sot. Lexohet me rezultatin që do të vi pas sa kohë. Po, po. Tërheqja dhe veprimi i Bashës, i imponuar ose jo? Po. Çfarë solli si produkt? Solli produkt atë shprehje që ke dëgjuar sot në atë aktivitet që bëri Berisha dhe që është në rezolutën e sot me të Partisë Demokratike që tre lider të opozitës shqiptare sot janë burg. Dhe kemi një veprim politik të bërë nga Rama, i cili ka filluar të instaloj shtetin diktatorial në Shqipëri, sepse tre liderit kryesor të opozitës që ka fund burg. Po mirë, për para se të bënte vendimarjen Basha, qa status i kishte Berisha? Ishte i zakonshëm. Berisha si duhet me dojmo status i drejtuesit politik të opozitës. Po si do bëhej status kur ishte kryetari, kur ishte Lulzim Basha? Do bënte aksion të rëzonte Lulzim Bashën që një muaj përpare e zoti. Gjithë kjo ka qenë skenar thoni? I gjithë ky nuk është tjetër vetëm se një skenar mirë organizuar i Berishës, me pra, një Berisha dhe Basha janë bashk. Berisha Basha është një dhe për ta kuptuar këtë gjë. Po. Në daljet e mia të fundit ka qenë, nëse Basha nuk humbes një sekond, prandaj thash Berisha s'po humbet sekondin. Basha pret kohën. Nëse Basha që ditën e parë, që humbi vulën në ato aktivitete e orës 12 të natës, shpallë të themelim në partijës të re, Partia Demokratike Euroatlantike, nga këj moment, flukset që po largohen nga Basha, nuk do të largohesh në parë dhe dyta, do të demonstronte që ishte një lider i cili ditë bëjë aksion politik. Basha nuk e ka bërë atë gjë. Basha dhe sot e kësaj dite, flet për një alternativ që do t'i ofrojë popullit, por kanë kalu një javë gjysmë. Dhe një javë gjysmë hiku tani do harrojnë Bashën e. Se do bëhet arrestimi i radhës. E po mirë dhe... kur është skenar, ç'të bëj shkreti se që nga skenar? Ç'të bëj po pikrisht, por prandaj mos më fol mua për Bashën më. Përderisa është skenar. Ta kishën thënë këtë në fillim, po po ju nuk e dhe mua një sërpyetje. Këtë të nisa. Dhe prandaj veprimi i Alibejt është veprimi i atij grupimi që ekziston realisht në atë lëvizje. Qartë. Që dhe ky grupim tashmë do të fuqizohet. Sepse alternativa euroatlantike ekziston në popullin opozitar shqiptar. Dhe fakti që në 14 maj votoi me 104.000 vota pa prezencë Lulzim Bashës, por vetëm me frymën euroatlantike të Bejkos edhe të Alibejt, do të thotë që mjafton këta të lëvizin dhe do shohim edhe situatën. Okej, okay, gjithë skenar që vazhdon mes Berishës dhe Bashës, të dy janë bashk. Bashk absolutisht për mua janë bashk. Do të thonë populli po s'ka ngrumbar. Okej. Okay. Populli që në momentin kur populli i shkon në nëngrada, ku Amerika i thot, ky është armiku i demokracisë, ky është kriminel, ky është, dhe populli vazhdon t'i vej nga pas, që po më diskutoni me populli habar e sabar? Ma interpretoni këtë. A kanë dërgjegje? Populli shkret se këta janë bashk, e kanë besuar, një minutë tani, më pastër, alati jonë strategjik, duke i thënë, me këtë person, më pastër, kur ju thot për krasve ti, pra i thot,
Çollakut, ambasadori jon në Amerikë. I thot zotri, do të shikojmë dhe personat që i vën Berishës ka pak. Dhe Çollaku i vetë Berishës tani. Si mund të analizoshin që t'il tani? Çfarë sensi ka analiza në këtë rast? Atëherë çfarë flasim? Flasim për një sekt? Dhe në sektin e kthejmë në sistem dhe e bëjmë parti politike? Dhe unë më bindu që kjo sekt asgjëm tutje. Dhe ata që kanë qenë prambashës, Çop Bardhi të tjerë, nuk ishin gjë tjetër, vese infiltrim prambashës dhe filluan në çdo moment të qethin të gjithë ata persona të cilët e kishin seriozisht Partinë Demokratike Euroatlantike. Dhe Partia Demokratike Euroatlantike do të bëhet jo me Bashën. Me ko? Do të bëhet me ato nukull që ka atje, ka nukull atje që janë Euroatlantik dhe janë alibe. Ka dhënë prova që është i vendosur në luftën e tij idealiste të lidhur 2 vjet përpara. Por edhe ky Beko është i vendosur dhe ka dhënë prova që është i vendosur në atë luftë. Kjo nuk do të thotë që nuk është demokrat. Mos harroj që unë jam themelues i Partisë Demokratike, po jam shkëputur, kam 20 vjet që jam shkëputur nga demokratia, Partia Demokratike vetëm për këtë punë. Jam themelues i Partisë Demokratike. Jam antari i byros politike, si i thonin Partisë Demokratike. Dhe kam luftuar me shpirt 4 muajt e para, derisa u organizua Partia Demokratike, pastaj u largova, u riktheva deputet dhe përsëri u largova për të thënë që kjo Parti Demokratike nuk është Parti Demokratike. E përse, ka dhe njerëz të tillë në Parti Demokratike të cilët luftojnë me mishë me shpirt për të shpëtuar atë Parti Demokratike dhe për t'i dalë zot popullit opozitar që është Euroatlantik. Si mund ta quaj unë? U jam po marr Çollakun më që kemi fakt tani më. Si mund ta interpretoj Çollakun unë kur ambasada, jo ambasada, po shteti anglez nxori dosjen, ja zbërtheu Berishës dosjen e kriminale. Ja bëri publike. Ku shteti amerikan e shpall armik demokracisë i lidhur me krimin organizuar, i lidhur me korrupsionin. Dhe ky thotë unë do t'i vete Berishës se më dha dorën Berisha, çfarë i dha dorën Berisha? I dha postë. Dhe në këtë paturpsi ne diskutojmë tani. Po kush do ta rrezojë Iranin? Hajta bëjmë luftën në dy. Do të flasëm për Ramën, të flasëm sa dush për Ramën, sepse di shumë çfarë do të folur, se e njoh mirë shtetin. E di dhe ku ta godas Ramën në kuptimin e korrupsionit. Por ai është e keqja sot më e madhe? E po e themu, s'është Rama e keqja më e madhe, pavarësisht që është qeverisje. Sepse në qoftë se jemi në shi, me ardhjën e këtyre mostrave do të thënë, të cilët Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Anglia i ka shpallur absolutisht, bjem në preshër, dhe duam s'duam ne, vim në këtë fabul që me drejtë thonë juve, e keqja me vogël, nuk është e keqja me vogël, është, këto janë alternativat që kemi, kemi forës të ndryshojmë, hajtë ndryshojmë, e kur nuk kemi forës të ndryshojmë, bëllim gojnë atëra. Tani, për të mbyllur kapitullin e PD-s, unë duat ndalemi pak tek një tjetër lajm shumë i rëndësishëm i këtyre ditve të fundit, që ka pasur shumë reagime, interpretime, etj. Divorci Meta Kryemadhi. Si fillim ju e besoni që ky divorc është real? Shiko, kam dëgjuar shumë interpretime, të gjitha interpretimet, dhe natyrisht unë kam mendimin tim që... Duhet ndjekur dinamikën që fillon me ardhjën e Metës president. Tani duhet kuptojmë, LSI-ja nuk është parti, Partia Demokratike nuk është parti, Partia Socialiste nuk është parti, Partia Republikane nuk është parti, janë prona. Dhe pronarët e tyre, qoftë ky Sali Berisha, qoftë Edi Rama, qoftë Lulzim Basha, qoftë etjerë të marrë edhe Ilir Meta, nuk janë gjë tjetër veç se pronarët pronave tyre. Kur Ilir Meta kaloi president, me liçi i ndalohet merrë me politikë. Nuk e lejon të kushtetuta, pavarësisht që ai u zhyt kokë këmb politik. Dhe lëvizjet e tij, sidomos të vitit fundit, ishin skandaloze në marrëdhënie me politikën. Po gjithsesi, statusi i tij ligjor nuk e lejon të atë të merrën politikë. Po pranon kush do ta mirë në dispozicion? Dhe ne për herë të parë pam një çudi. Zonja e parë goca. Ku keni parë në botë një gjë të tillë? Po, foto që u komentua shumë presidenciale. Po ju zonja e parë u shpall ajo. Sepse Monika Kryemadhi nuk deklaroi zonja e parë, po zonja e parë është bashortja, është ligjërisht, është institucion. Po pra, po nga. Po pse e bën këtë punë? Kondicionet në të cilat ishte, sepse ishte edhe partia, paktën kështu shpjegua dhe u. Po, jo më shpjegoj shumë thjesht. Pronën parti duhet ta mirëtet në administrim dikush. Pra, administratori Ilir Meta vajti në një post, i ndaloi me ligj dhe administrator kthye ajo që ishte bashkëpronare. Dhe bashkëpronare ishte Monika Kryemadhi. Në të gjithë të proces,
na ndodhe çudia kur po thuhet që tërheqje nga pushteti lokal, nuk e dinte Ilir Meta se ja bën pashkrave. Ndërkohë kur në atë periudhë kur u bë tërheqja dhe kur bën ata i mbani mend protestat e mëdha, Ilir Meta, po, mandateve, po. Po, Ilir Meta ka qenë personi më protagonist i kohës pron pushtetjes, po, dhe kur e pa që ajo dështoi dhe ndërkohë tani në Gjermani tha dhe nuk e di as tham ëmri në procesi, tani mos bjem në absurditete, procesi politik i tërheqjes nga tre pushtete, jo nga një, ka pushtet lokal, ka pushteti qendror dhe ka pushteti politik. Është një ditë bën, kujti i bëjmë broshkulla këta. Si u morë ka vendimarja politike në një parti, ne shife tani vendimarja politike Berishës për të mobilizuar Parti Demokratike ka një javë. Jo vendimarja më politike e kohës për të rrëqur nga pushteti lokal që ishte absurditeti më i madh që nuk ekziston si precedent në botë dhe që mori përgjigje nga ndërkombëtarët, u bë ka për një ditë, atë ditë që ishte Ilir Meta në Gjermani. Pse i dëgjoni këto broshkulla? Dhe ju dini që vendimarrjet që merren në politik janë gjithmonë kompromis dhe janë gjithmonë tavolinë midis Berishës edhe Ilir Metës, kanë 15 vjet këto. Ai doni edhe 20 vjet. Ai doni edhe 25 vjet. Duhet dini që në vitet 93-97 pike lidhjes ose pike diversionit Berishës në Partinë Socialiste ishte Ilir Meta. Po këto i dimë ne që merremi me punë. Po hikëm mbi, po vim tani. Në këtë periudhë që jemi tani. Si ditë ka Ilir Meta këto vendimarrje politike që ndodhen çuditërisht, një ditë bukur pa dijenin e tij dhe pa dijenin e Berishës. Çfarë këto broshkulla? E kush i beson këto broshkulla që dalin në opinion dhe duan ta mbushin mendjen që fajtori ishte Lulzim Basha, por tani që erdhëm ne, tani do ndodh çudia. Dhe do bëjmë protestën e madhe të rrëzojmë qeverinë. Skema e njëjtë. Kështu që në këtë plan gjithë lëvizja Meta kryemadhi është një proces bashkëpronësor. Është një proces bashkëpronësor politik, po themen parti. Por është e pamundur që të mos jetë ligjërisht tashmë dhe bashkëpronësor me pronat dhe me të gjithë qarkullimet monetare dhe pasurore që ka bërë familja. Në legislacionin shqiptar, por edhe në ligjin për dekriminalizimin, po vitani të ligjit dekriminalizimit. Në ligjin për dekriminalizimin të futet procesi i jetimit deri te kushori 13. Dhe mos harroni që Sajmir Tahiri është pallur fajtor vetëm sa kushuriri i tij i kishte dërguar në Itali, kishte thënë që shikoi, kemi për Sajmirin këto, deri kaq është marr Sajmir me provë. Ndërkohë kur sot pretendohet që këta po dalin nga njëri tjetri për të shpëtuar pasurinë, nuk e shpëton dot pasurinë. Siç nuk shpëton dot dhe përgjegjësisë në vendosjen e pasurisë të familjes. Janë ligje universale këto. Në momentin kur ti ke vënë pronë si bashkëshort, pra në lidhje martesore, qoftë benefitet, qoftë përgjegjësisë mbajnë mirë kolektive, mbajnë dy së bashku. Kështu që në këtë plan unë mendoj që kjo zgjidhje nuk është zgjidhje e qëndrueshme për ta. Po është zgjidhje politike, po është zgjidhje politike. Është zgjidhje politike të cilën ata do ta përdorin si kauz. Do ta përdorin si kauz dhe do ta përdorin gjatë gjithë kohës duke thënë atë shprehje që tashmë u materializua përfundimisht nga Ilir Meta. Të gjithë vendimarrjet pronësore në shtëpinë tonë i ka bërë Monika. Unë nuk jam marrë fare. Atëherë, meqense kjo është skenar, divorci është skenar sipas jush, si fillim çfarë përfitojnë politikisht? Politikisht është vetëm të kenë, shikoj ç'ndodh politik. Në politik duhet gjesh me dojmos një motiv që të artikulosh. Mm-hmm. Fjala vjen. Si u duket juve 4 milion shqiptarë në Shqipëri? Çfarë tezë është kjo? Ilir Meta, programin e vet, tha 4 milion shqiptarë në Shqipëri. Po pra, sepse pretendon në rikthime etj. Me programin që ka hartuar. Po, 4 milion. Shqipëria nuk ka qenë ndonjëherë 4 milion. Dhe si mundet me një program të sjellësh 4 milion të duket i realizueshëm, natyrisht mua më duket absurditet, mua më duket përqeshur. Populist, po. E shikon si funksionon politika? Politika duhet të prodhojë një kauz që kur të dalë të flas. Po, dhe këtë rast. Kjo është një kauz në këtë linjë. Okej, po në raport me drejtësinë si ndihmon? Në raport me drejtësinë. Sepse flitet që janë bërë edhe pra, nëse është skenar, mund të ketë edhe ndonjë përfitim a lehtësim se ditani. Jo. Jo, Arbena Metës, mm-hmm, në investigimin e tia kontrolon lekun, çështjet nuk ju kapën
në investigim në pronave drejt për drejt ati, po ju kapën me prona që i kishte një shoqe e gruas. Një shoqe e gruas i kishte në dokumenta. Po rezulton të që ajo shoqe e gruas, nuk pas kishte qenë shoqe e gruas, po pa që ishte gruaja e tij, ishte gruaja e tij. A vajti spaku dhe e zbërtheu komplet ish gruan e vet? Dhe a e paraqiti si provë faktin që ish gruaja kishte një pasuri të pajustifikuar? Pra shifeni mekanizmin si funksionon. Dhe në këtë kuadër, të këtij mekanizmi, ligjërisht nuk e shpëtim. Po mirë, them unë, ligjërisht nuk ka shpëtim. Po tere, cili është qëndrimi i Ilir Metës ndaj spakut duke artikuluar të gjitha këto paçavurët, them unë, në një moment juridike? Meta ka qëndrim kundër spakut. Natyrisht, atëherë ku mbështet, goditjen e tij ndaj spakut Meta? Se thot, mua më kanë kontrollu shpinë, gruas time i morën telefonin, mua më pyetën për doktorin. Po kjo është mekanizëm që përdor spaku për të gjithë. Atëherë kanë vetë zgjedhur që njëri ta sulmoi dhe tjetri të mos e sulmoi spaku? Atëherë Meta në gjykimin tim ka skenerizuar një formacion, një algoritëm ti themun, ose një skem, që të ndërtoj 4 çështje për t'i artikuluar, pavarësisht që janë absurde, për të manipuluar në mendjen e tij ose për t'ia transmetuar qytetarit që ai nuk është tjetër vetëse një viktimë e politikës. Dhe gjithë lëvizja që po bën Meta tani është që të vendos veten e tij dhe ta do ta shihni do shpërndahet si tezë te tresha e liderëve, cilët ky pushtet është pushtet i ka burgosur. I ka jo burgosur, po i ka vënë nën penalitet, se janë burgosur tre. Pra teza e treshës është tezë e cila ka filluar të artikulohet derisa të konsolidohet dhe të jetë tezë politike. Pra të kuptojmë, të gjitha këto që shihni Meta mos i shihni si bindje të tija që po goditet rastisht. Por do t'i shifni si argumente që ai do të përdor në artikulimin e vet politik. Pas lajmit për divorcin, ndryshojnë pritshmëritë tuaja në raport me spakun këy fundit, si do t'i qatëset Metës dhe Kryemadhit, nëse nuk ndryshon, cili është mendimi juaj lidhur me çfarë do të ndodhë me këta dy njerëz? Atëre, qoftë për Metën, qoftë për Mediun, qoftë për Salir Berishën, artikulimi i tre liderëve nuk ka përndryshuar asë dhe një në provat, faktet dhe vedimarjen e spakut. Atër cili do tjetë fati i tyre? Fati i tyre është shënuar. Kanë kryer vepra penale. I janë personat të cilët në opinionin dhe në perceptimin qytetar duhet detyrimisht të ndështrojnë dëshkimit penal. E shini të afërt këtë? Absolutisht. Për ne të thash që non grada, nuk ishte non grada një vendimarje paçavure, por ishte e mbështetur mbi prova dhe fakte. Por edhe të rreqja në spakt, nervozizmi i Ilir Metës, sidomos faktet që ne i disponojmë, por që natyrisht nuk kemi mundësi ligjore që t'i bëjmë ne të besueshme për organet ligjore, spaku i ka që të gjitha. Dhe natyrisht në të gjithë procedurën e vet të hetimit penal dhe pastaj të hetimit gjyqësor, ai po ka prodhuar dhe do të provojë prova të mjaftueshme që këta individ, të cilët tashmë po të ndërtojnë gjithë skemat për të mbrojtur politikisht, skem për të mbrojtur politikisht. Pra thjesht, gjithë kjo që ju shihni tani nuk është gjë tjetër veçse skem për mbrojtje politike, asgjë tjetër. Nuk shpëton as nga hetimi pasuror, nuk shpëton as nga penaliteti, nuk shpëton as nga ndëshkimi, jo vetëm ti, por dhe gjithë zinxhiri familjar i implikuar me çështjen. Dhe këtë nuk e them për Ilir Metën, e them parimin mbi cilin funksionon mekanizmi. Dhe provat janë dhënë për një gjë të tillë. Kur ne kemi parë Sajmir Tahirin të ndëshkuar në mekanizmin që na jepni prova për të, le të më dal dikush thotë ja ku është prova, s'ka asnjë provë. Por mekanizmi ka funksionuar në një formë të tillë që ka nxjerrë nëpërmjet hetimit pasuror dhe nëpërmjet lidhjeve,